Jasmin Mujanovic, jurnalisti politik, konsulent i shumë medjave të huaja, është habitur me faktin se si askush nuk e ka kontrolluar tekstin e këngës me të cilin tenisi Novak Djokovic dhe ekipi i servisit të prezantimit në kuadër të Davis Cup në Britani të Madhe u futën në fush pasi që e njëjta bëri thirrje për pushtim të Kosovës. Teksti i këngës fashiste serbe që u lëshua gjatë prezantimit të Djokovicit dhe ekipit të servis thotë ndër të tjera: "Le të valoj flamuri serbis nga Prizreni deri në Rumi." Prandaj, politologu nga Bosnia Hercegovina ka shkruar në platformën X se ky është himni më famkesh nacionalist serb bashkëkohor. Shumë e pabesueshme që askush nuk mendoi të kontrollonte dyherë tekstin e muzikës hyrëse të Djokovicit, një simpatizant i njohur së djathtës ekstreme, pasi është një nga himnet më famkesh nacionaliste serbe bashkëkohore, duke promovuar në mënyrë eksplicite aneksimin e Kosovës dhe të Malit të Zi, shkroi ai.